Programet e testimit emergjent filluan në 8 qarqe në të gjithë Britaninë të martën, disa orë pasi shkencëtarët konfirmuan 105 raste mutacionesh të koronavirusit të zbuluar fillimisht në Afrikën e Jugut. 11 prej tyre nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me udhëtimet ndërkombëtare, një tregues se varianti po transmetohet brenda vendit. Autoritetet synojnë të kryejnë 80,000 teste të Covidit der më der. Misioni ynë duhet të jetë ndalimi i përhapjes së tij dhe ndërprerja e zinxhirëve të transmetimit. Qeveria britanike u bëri thirrje njerëzve në zonat e prekura të qëndrojnë në shtëpi. Të gjithë jemi shumë të shqetësuar dhe duhet të ruhemi. Britania kishte identifikuar tashmë një mutacion tjetër të koronavirusit që u shfaq në Kent, Anglisë Jugore, në vjesht dhe që kontribuoi në një val të dytë vdekje prurse të pandemisë. Të dy variantet, ai i Kentit dhe Afrikës së Jugut, duket se janë më ngjitës, por ka një ndryshim tjetër që po shkakton shqetësim të madh. Mutacioni i bën antitrupat më pak të aftë të lidhen me proteinën e virusit dhe ta ndalojnë atë të veprojë si një çelës për të hyrë në qelizat tona. Kjo mund të ndikojë në imunitetin e njerëzve ndaj koronavirusit, si për individët që kanë pasur sëmundjen, ashtu dhe për ata që janë vaksinuar. Even if we roll out a vaccine across the population, getting complete. Dhe nëse fillojmë vaksinimin e gjithë popullatës, është e pamundur të arrijet nivelin 100%, gjithmonë do të kështu. Dhe virusi vihet në një presion për të favorizuar mutacione si ky, që e bëjnë atë më pak të ndjeshëm ndaj vaksinave. Kështu që dyshoj se kjo është era e fundit që do të dëgjojmë për diçka të tillë. Britania njoftoi të martën se kishte dhënë dozën e parë të vaksinës tek më shumë se 10 milion njerëz, deri tani shifra më e lartë në Evropë. Por nuk është ende e qartë nëse vaksinat janë aq të efektshme ndaj varianteve të reja dhe ato mund të modifikohen. We're working with pharmaceutical companies and with the scientists Ne po punojmë me kompani farmaceutike dhe shkencëtar për të kuptuar nëse nevojiten modifikime të tilla, ku janë të nevojshme dhe si mund të përcillen për të përdorur në vijën e parë, sa më shpejt që të jetë mundur. Afrika e Jugut ndërkohë mori të hënën furnizimin e saj të parë të vaksinës AstraZeneca. Shkencëtarët thonë se shfaqja e varianteve të reja në të gjithë botën nënvizon nevojën urgjente për të filluar programe globale të vaksinimit dhe për të ulur transmetimin, pasi edhe popullatat plotësisht të vaksinuara mund të jenë rrezik ndërsa virusi vazhdon të ndryshojë.